Me sulm me shme artileri dhe shkëtrimit të shkaktuar nga forcat ruse në Ukrainën lindore, Kina befasoi botën dje me këtë njoftim. Pala kinezët do të dërgojnë një përfaqësues të posaçëm të qeverisë që mbulon çështjet euroaziatike për të vizituar Ukrainën dhe vendet e tjera, me qëllimin për të zhvilluar një komunikim të thellë me të gjitha palët për një zgjidhje politike të krizës në Ukrainë. Kina bëri disa njoftime publike dje duke tërhequr vëmendjen ndaj nismës së saj diplomatike lidhur me Ukrainën. Pekini tha se u dhejsi kines Xi Jinping kë zhvillua një biset telefonike me presidentin Ukrajinas. Zoti Zelenski, i cili e kishte kërkuar prej kohësh një gjë të tillë në një njoftim në Twitter i përshëndeti bisedimet. Në Washington, së dhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shtëpisë së Bardhë, John Kirby, përshëndeti njoftimet me një bisedë telefonike mes dy udhëheqësve. Ai tha se është e rëndësishme që presidenti Xi dhe zyrtarët e Republikës Popullore të Kinës të njën me pikpamit e Kjevit mi sulmin e palishëm dhe të paprovokuar të Rusis. Zëdhënësja Ministrisë e Jashme Rusë, Maria Zakarova, tha se Moska shë përputhje të gjerë me qansin e Kinës, por pëngesa kërësore si pasaj janë ato që ajo i quajti kërkesa jo realiste të Kjevit. Presidenti Kines vizitoj Moska në muajnë Mars. Pekini ka refuzuar të dënoj sulmin Rusë në Ukrajina po të bëjthirje për të e trupave të këti vëndi, por nga nga tjetër ka bërthirje për vetë për të të gjitha palve si dhe ka akuzuar NATO-n në për nëzitit konfliktit. Ndisur nga kyshëndrim, shumica ekspertve të politikës i janë skeptik mbi rolin e kine si një ndërmjetë suese për pache. Michael Kim i Universitetit Katolik thotë për zërin e Amerikës është e pa mundur që Kina të ofroj një kornis të dobishme diplomatike për të dhënë fund konfliktit. Big... Kina kërkon të luaj një rol në rindërtimin e Ukrajines, pasi është një aktori math ekonomik dhe një vëndi math por Kina nuk mund tjetë për momentin dhe asë për të ashtmen do një alternativ realiste për ndo nga aktorët e luftës. Zoti Kemi thotë se në lojë janë faktor ekonomik. Kina dhe Ukraina kanë patur një mardënje mjaftë të konsiderueshme ekonomike. Para luftës besu se Kina ishte partneri mëj mastë rektari i Ukrajinës. Pekini ka një rjetë interesash ekonomik jo vetëm në Ukrajin, por edhe më gjërë në rajon. Ndërko dhe i si burgosur i opozitës ruse Aleksej Navalni, bërit e ditur dje se a i mund të përbalet me burgim të përjeqëm, lidur me akuza për terrorizm, dërsa autoritetet po përgatitën për një gjysh të ri kundër ti. Organizatat e të drejtave të njeri dhe i qeverit përëndimore vazhdojnë të bëjnë thirje për lirimin e zotit Navalni, duke i cilësuar absurde akuzat e ngritura kundër ti.